Po tani flasim pak për daljen tënde më të fundit tek shtëpia e famshme, që atje brenda janë të gjithë miqtan që i njohim personalisht. Është rritur shumë audienca që nga dalja e Bigut, a? Është rritur. Unë e kisha audiencën deri diku, është rrit një numër, patjetër, sepse nuk mund ta mohoj këtë pjesë. Ajo që mua më dha Big Brother ishte lidhja e zonit me figurën, nga që njerëzit më njifshin si emër, po s'më njifshin si dukem. Okay. Unë këtë e pash si mundësi, që njerëzit më njofin edhe si imazh, me qënë se më kanë njoft si emër me vite. Kjo është gjë shumë e mirë, po brenda si u ndjeve ti? Se thonë, me thonë, ne kemi pritur këtu artistë që kanë qënë në Big Brother dhe të gjithë e kanë patur atë sikletin që është me vërte presion aty brenda. Unë jam ndjes si në një anije, në mes të detit, në një det me super stuhi. Thjesht ajo tërësnia kamrave, që të jep atë presionin, atë tërësnin, që duket sikur e ke kokën në një rrjadh ujit shumë të madhe.